I ferizaj a Gemaliu në reagimin e ti pas kësa i njarje të rënd. Ka thënë se prend nga institucionet e drejtësis që pas hetimeve me forcën e ligjit i apin dënimin meritor të rasit. Për arrestimin e shpejt të këti të fundit, a ka përgëzuar policin, ndërkaq ekipet shëndetësore për reagim profesional. Edhe Kryeministri Albin Kurti ka dënuar ash për këtë krim që si pasi po përsëritet. Edhe një grua e vrar, mizoresh nga tyta armës që ekzekuton nga afërsia, shkroi ai në llogarinë në Facebook. Ndërka që Ministri e Drejtësisë, Albulena Gjiu, ka thënë se gjitha institucionet përgjegjëse duhet të jenë të pa kompromis në adresimin e këtyre rasteve. Ajo theksoi se janë në komunikim me të gjithë që të kuptojnë gjitha rrethanat dhe të ndërmarrin veprimet si pas kompetencë.